nga tretëpajsuës, unë isha bashkë me Bisari Bjerin edhe me Gadar Mëllice, ashtu që që kemi mandatin nga kryesia e Levizis për vendosje, dhe tash ndodhemi në fazën e dytë të bisedimeve, që kanë të bëjnë me dy çështje kapitale. E para është çështja e dialogut me Serbinë dhe zbatimit të asociacionit komunal me shumë serbe. Dhe e dyta është çështja e privatizimeve të cilat janë bërë deri më tash dhe orvatit të më të tjeshme që ato të vazhdohen e anë të ardhme. Ne si Lëvizje Vendosje paraqitëm qëndrimet tona dhe besoj që këto bisedime do të vazhdojnë në të ardhme. Gjithashtu kemi propozuar edhe me shkrim pozicionet dhe cilë do të duhet të ishim hopat në strategjinë më të tjeshme. Besoj që në takimet të ardhshme do të mund të gjejmë solucionit të duhura dhe unë jam optimist për ecjen e më të tjeshme në këto bisedime të fazës të tytë. E që konsiston në atës se qka nuk duhet të bëj qeveria e re në kontrast me të mbrapshtat e të pabërat e qeverisë vjetër tashmërit. A keni do të thotë kjo që partitë tjera kanë hekur dorë nga bisedimet dhe privatizimi? Kjo nuk do të thotë që ne jemi dakorduar, pra bisedimet tashmërit. Ju deri ku mund shoni?